Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka humbur mbështetjen e perëndimorëve dhe pse frika e qeverisë së Kosovës nuk është aq pa bazë. Këto janë kryefjalet e medias gjermanishtfolëse rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë. Gazeta Gjermane në analizën e saj me titull Kosova jashtë loje shkruan për historinë e gjatë të konfrontimit që ka Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me aleatët perëndimorë dhe konstaton se realisht bëhet fjalë për një kokëforci që po e dëmton Kosovën me gjasa me pasoja për një kohë të gjatë. Kurti e ka humbur mbështetjen e SHBA-s dhe BE-s për Kosovën. Jo Serbia, por Kosova është ajo që tani po shihet në Bruksel dhe Washington si punëprishëse në Ballkan, dhe kjo megjithëse Beogradi qëndrimin e tij obstruktiv nuk e ka ndryshuar me të cilën gjatë gjithkohës e ka penguar zgjidhjen e konfliktit të Kosovës, analizon Gazeta Gjermane.